Zelanda e Re do të ndaloj pirjen e duhanit për të gjithë ata që kanë lindur pas vitit 2004. Zelanda e Re po konsideron një sërmasash që synojnë ndalimin e pirjes duhanit përfshirë një nismë radikale që do të ndalonte shitjen duhanit tek një brezitor. Me planin e ri të veprimit kombëtar, Zelanda e Re dëshiron të nisë gradualisht kufit e lishëm të moshës për pirjen e duhanit, të cilat mund të shtrihen në ndalimin e shitjes cigareve dhe produkteve të duhanit për të gjithë ata që kanë lindur pas vitit 2004.